Shikoni, duhet bim dhe akort njërë për ca parime, se pastaj gjithë diskutimi bëhet në amulli. Unë e tash dhe në filim, për çfar ishte ky takim? Çfar shërbente? Pra nuk është puna që është një deklarat një cop letër. Një deklarat është diçka në cilën ti nuk merr as angazhime as gjë. Thjesht shprejt një vullnet. A ishte ky qëllimi këti samiti? Pra ishte thjesht ofrimi një spektakli në ko lufte? Se që ta bësh këtë, që të ofrosh spektakl në ko lufte pa përmbajtje, ose ke miopi të thellë politike, në rastin më të mirë, për qendrën e mirës, ose ke një hall të madh, dhe do t'a fshehësh atë hallin e madh, duke e vendosur këto projektorët e spektaklit politik në ko lufte në Tiranë. Përndryshe, çfarë synojnë formatet të tilla, nëse do donim të shikonim përmbajtjen? Formatet të tilla përpiqen që të mbledhin një klub vendesh të cilat ndajnë disa vlera të përbashkëta dhe vendosin që i përkasin një hemisferë të caktuar apo një hemisferë tjetër politike. Pra ne në këtë rajonin tonë të Evropës jugdindore, cilës hemisferë politike i përkasin? Asaj që shkon drejt Bashkimit Evropian dhe NATO, apo asaj që është Rusia dhe faktor të tjerë, sepse Kina është gjithashtu një aktor i konsideruar problematik nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga më pak nga Europa, po edhe ata nuk është se e shikojnë me të njëjtën dashamirësi siç shikojnë vende të tjera. Pra, cilës hemisferë politike i përkasim ne? Mirë, këtu kemi një qëndrim të qartë të qeverisë Ramat, pak të në këto 10 vite që e ka kanalizuar. Po flasim për samitin, pra nuk po flasim për qeverinë Rama. Nëse do ta çdo qeveria Rama, jo çdo linjë që qeveria, kjo qeveri që është aktualisht që ka mirëpritur të samit, po pra, po ka qenë pro-europiane, ka shprehur gjatë gjithë kohës. Unë e thash që në fillim, thash, jo vetëm qeveria, ky vend. Po. Ka shqiptarët për më tepër që janë europiane dhe pro-amerikan. Ka të gjitha forcat politike, të cilat janë rreshtuar qartas pro-Ukrainës. Kjo është një veçantë e Shqipërisë, nuk e kanë vendet e tjera të rajonit këtë. Pra kjo do thotë që edhe nëse ka një rotacion politik në Shqipëri, ti nuk ke një qeveri me cilën ti nuk e di se ku qëndron. Jo, përkundrazi, e ke shumë qartë që ky vend, të gjitha partitë politike i ka të rreshtuara në këtë front. Nuk ka dilema këtu. Po flasim për samitin, në momentin që ti ul të gjitha këto vende bashkë, kë donin të bindin këto vende? Serbin. Serbia është aktori i vetëm që ishte ulur aty, e cila qëndron në dy karike njëkohësisht. Edhe në karike në Bashkimin Evropian, sepse i pëlqen parat që merr nga BE-ja, ama edhe në kariken e Rusisë, dhe jo vetëm të Rusisë, po edhe Kinës. Sepse Serbisi pëlqen të armatoset, edhe nga Rusia, edhe nga Kina. Sepse Serbisi intereson alianca për të krijuar botën ruse. Dhe nëse ne e minimizojmë këtë rrezik, nëse ne vazhdojmë ta relativizojmë këtë rrezik, ne kemi bërë dëm vetes. Sepse ky është rreziku që na kanoset ne. Nuk flasim thjesht për rrezikun potencial të Rusisë, se çfarë do të ndodhi mes Rusisë dhe Ukrainës, apo potencialisht me Europën. Potencialisht ka një deklaratë fort Putinit që do të diskutojmë në minutat e fundit.